Analizat e bëra nga Ministria e Mjedisit, Shkupi, Manastiri, Kumanova dhe Tetova janë qytetet më të ndotura në Maqedoninë e Veriut. Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor Kaja Shokova ka theksuar se 45% e ndotjes së ajrit vjen nga anviserit dhe institucione publike që nuk përdorin sisteme ekologjike. Ministria shtoi se qytetarët duhet të kenë kujdes se çfarë përdorin për të ngrohur, pasi që përdorimi i tepërt i drurëve dhe plastikave ndikojnë në ndotjen e ajrit. Во делот на природа започнуваме нова иницијатива за валоризација на јаблани. Гјithмони инкурајојм комуна ќе на квадр тë мундësive финансиаре тë zbatojnë masat. E di që shpesh ndihmoj në bljerjen e inverterove. Ky proces ka nisur 4-5 vite më par. Ne kishim edhe projekte më të mëdha kapitale në qendrat e mëdha shëndetsore, ku ndërrojmë sistemet. E di që është përdorur dhe do të përdoret dru, mirë po të përdoret në mënyrën e duhur. Përdorni dru të that, jo dru të njom. Mos shtoni plastik dhe goma që të kemi ngrohje më shumë, sepse në fakt ne po e ndotim ajrin. E pyetur se sa nga komunat ka marrë masa për parandalimin e ndotjes, ajo theksoi se sipas informacioneve, disa komuna kanë marrë masa afat shkurtëra dhe afat gjata të cilët duhet të zbatohen, mirë po nuk ka njohuri se për sa komuna bëhet fjalë dhe sa prej tyre po e zgjidhin këtë çështje me masa. Ndërsa sa i përket objekteve industriale, ministria Shukova përmendi kompanit USJE dhe Maxtel si kompani të përgjegjshme pasi që kanë respektuar rekomandimin që objektet e mëdha industriale me e të integruar të zvoglojnë prodhimin e tyre gjatë muajve të dimrit kur ka më shumë ndotje.